Kjo tregon, kjo dëshirë Gerti tregon sa të vështirë jemi ne si shqiptarë. Domethënë që nuk ngopemi kur. Domethënë unë mendoj se kjo fushatë eliminatore ishte një nga kulmet e futbollit shqiptar. Them për mënyrën se si erdhi, edhe pse ishim pak skeptik në fillimin e saj, që duke pasur kundërshtarët si Poloni, si Çeki, pastaj Moldavia vinte pak më afërt me ne. Dhe tham që nuk e di do t'ja dalim në këtë fushatë eliminatore apo jo. Ndeshje parë ishte një ndeshje e interpretuar shumë mirë nga ana teknike, ne po e humbur. Dhe gjithmonë me atë që me humbje me dinjitetin. Pastaj në sajt të një pune të harmonist, punës së pa matë që kanë bërë stafi, gjithë Federata Shqiptare e Futbollit, u arrit në këto rezultate, hap pas hapi, me një lloj pune vetëm mohuese dhe me një duke mbajtur një profil të ulët, duke mbajtur njerëzit me këmbën në tokë, duke filluar nga skuadra dhe deri te opinioni. Derisa erdhen në ato emocione që na kanë dhuruar dhe te ajo gjë që e pa besueshme në fillimin e saj. Duke e pa mendueshme për Shqipërinë. Te ky kualifikim dhe jo i kualifikim rastësor, po kualifikim i bindshëm, kualifikim që fitoret janë shoqëruar me lojë, që stafi teknik ka fituar disa baste në zgjedhjet e tij. Kështu që them që edhe mua më duket si një deja vu edhe tani para këtij kompeticioni europian, sepse jemi po me atë skepticizëm, ndoshta me doza shumë më të larta edhe për shkak të kundërshtarëve që kemi përpara.